kalojmë çik të mjeshtri i numrave që është Pano Soko. Pano ja mbahet për llogari. Nisba Furje pavarësisht gjithë asaj që ndodhi është gjendur fituesit të këtyre zgjedhjeve. Po. Kemë arritur të fusim 6 këshilltarë në rang kombëtar. 6 këshilltarë. Se 6 jashtëzakonshëm, nuk e ka bër asnjë parti. 6 i kanë dalë Panos, po ndërkohë pronarit të Panos i kanë dalë Ndriçë Abanit i kanë dalë 5 mandate. Po kush i ka bër gabim llogari tani këtu? Ka numëruar 2 herë Panos, duket.